Calça je. Este con el cucuchete osco tosco. Este te me uke. Hanga ale chichen layo. Masanay. Masanay kasko to spiavat. Hadi Melis. Kampani seven. And then you walk to school. I can and I can pony chichen ka hang. A hangra. Pa. Tai. E kan pawe. Një matë të vogël edhe një qëshën të madhë. E na jo matë të shka në shpi, a tje e ka një shpi si kështë. E na që i një himë rejna një hatë të tre matë qatë. Ka vëzëm në një me zokë. Ka flitër u zokë i hajtë. Ka fe që që duke shku të shku nga qëni. Masanej? Masanej, her matë që ma në bukë të pulatë. Masanej? Masane, anga në lepulat, këtë anga pulet. Masane, shkoj, qene të në ma këto. E bonë këtë vila në odën këto. Masane, jene që të pëti lopët, e leve me papuqe. Kusë ka leve me papuqe? Une. Shoma? Po, e kam le shumë me papuqe mamet. Kësër kuqë është ka ka bom? Kësër kuqë ka në shpi, nuk e ka më më qene. Grubia ka që? Po. Kalzo? Masa nej, shku i të shpia vetë, këto nej. Masa nej, shtë shtotin, kulli e të buli vetë. Kësër kuqë sa? Masa nej, ja bo një bukën. Haja të Melis? Kam fërë e leve. E ki dur pja të i? Hajde që është. Kam po dhe lepër e në një qenë të shku e në këzishën. Une kam po e një dhejlpërën edhe do pula dhe zëgë ka të voqë. E ne ajo dhejlpërë ka him rejna të ato zëgët edhe zëgët kishim fleti. Kishtë e hangë një katër topa pulë. E ne kure ka po pula dhejlpërë ka him. Kalëtojnë që shini konë të doja me kërë. Janë konë me kërë. Qështu, të vëzhit e kam po një lepe, të ma bo pip, të ma bo për kele në voga. Masane, ku të ma bo pip, e kam orë këto me gjithë në kërshon, masane, e kam pej, pam, e kam pej vështë. Lepe të? Jo, ukit, e në lepe. Pa, ta ja ke praj vështë, ukit petë këtë dejra. Po, Masane... Po të dejra ishte të gje, kush mi ka praj vajshtë? O, ne, ja kam pej. Ha, që dil të dejra prete? A mu ju, shem blej. A të rajat ha? Masane, kur që vët, kur vët dita, masane, i kuke.